Patëm derin të kishim sot në Shkodër, Shomenin që në kara përhisi të kemi kryeministër dhe propagandën gëbelsianit të ti. Erdi dhe u duk për të shitur Shkodranve karshilekun e ti në një situatë që vetëm për atë nuk ekziston. Erdi me duar në gjepa, me eskortën e ti, ndërsa banorët e përmbytur të Shkodrës, gjepa bosh, përdorin varkat për të hedhur një sy shtëpijave nën pushtetin e ujit. Kjo situatë, vetëm ati nuk i bën përshtypje. Kryeri lindasit dhe shpurës ti, ati që është mësuar të shohë këtë qytet si një dele të zezë. Ka zgjedhur ditë fatkeqësie për të shprehur hakmarrjen e ti, nda një qyteti dhe banorës që nuk e meritojnë ta kenë. Një urrejtje kronike antinjerëzore që nuk mund të shpjegohet. Edi Rama po e dëshmon çdo ditë që ka kohë që nuk është kryeministër shqiptarëve. Ka 8 vite që vetëm si kryeministër nuk sillet. Ka 8 vite që e përçmon këtë qytet. Shkodra dhe kryerilindasi janë vite dritë largë. Dhe këtë ai di fort mirë. Ndaj hakmerret duke u sjellë si një fort i një lagjeje dhe jo si kryeministër një vendi. Shpirtin e revoltës që ekziston në Shkodër dhe që ai nuk diti ta shuaj as me gaz, as me përmbytje, do ta gjej me 25 prill në fletët e votimit.